Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. But you and me got a whole lot of meaning. I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. Përshëndetin jas. Shpresojmë që ne ka jetë mirë me se veni në kanalin ton. Pse? S'kena bu mojtë. Përshëndetin jas. Mirë se veni në kanalin ton. Ne jemi kopëllër në edhe sot. Po fillojmë me një video të re. Ma të re. But ma të re. Shër. Ma të re. Këtë. Gëllupin. Sot e kem. Shpresojmë që jeni mirë. Sot e kem një video që ka shumë rëndësi për mu edhe për Enorin. Sot e kemi një super video. Sot kena mi ble... Prit! Shka! Dhe është ta më thonë dhe që është shumë fort të mduke që ka video dhe ju është tash. Pse? Edhe dhe që shumë një farë kretë si nga. Që i morëm gjithë me veti për shdo rrasë. Që e këtë pikat më të rëndësishme i morëm. Me që përqësi, po më duke të shumë interesant se i nëmë që që të buaj gare, që të përbuna i sanë, që se ta shumë një video serios. Sot kena me bu një vlog, edhe kena me umor me veti, si që dini sanat ma të rëndësishme kër i kem, ju umorim me veti. Sot është hera par që në jena ka i blim qikës të shka. Do më dhona së kena dit... Qikës? Qikës, edhe nuk e kena dit audiola qik, që ta se kena blit dej që ta shkur gjo. Edhe i ka orë koha me blit të shka, edhe jena ka shkën, po këshu vish paka shumë shakon në i sen, së kena këshu kesh dhe që tash. Visha i kena marrë do një kode kështu për me ljo, po ato jam të në gjyra, se si të shumë që si që kam pa më bu. Tash është një rapor që blit të shka për një edhe ju marrë me vete ju bërë. Yes, në të është të të mërë një shka shumë interesant, po të për një marrë. Për që të të drejtë, ne? Për një marrë që atërojnë atë. Po më vjenë interesant, me thonë. Hajde. Po... Së të pa e kënoj se lakë, fajtë. Dhe që është bashkë që ashtë të eshtë që atërojnë, bashkë që më në nëmë dhe që është për fëmija, dhe. E tjilë, që të ashtë të më shkëm në një me kështë e lem më lëgarit të këtë janë në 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 këtë. Kërta shë. A dhe më shabë më intereson ma shumë që shkina që të ashtë me ragu kërtë janë isi me i po në teshat. Se për një mes që s'na ka rohit, është hera parë dhe që më këshyrim teshat për tim. Që të video pas të veç me kjesha. Sa më atë mes. Erë në kalu në pjo ka zelë dhe shka të ashtë mazë përpojmë vlogë. Hajde. Erë në kalu në kur dëllëm të ikon me vlejt dhe shka për vete, kështë të edhe himen e të uaj është e patika dhe sanë ishë në koni komplet kështu me gjozën në dhe komplet me eneta, shurëzët dhe qarapa së në shaka e që atërë se këna di qka e thash njëmë të thash shumë për e për kësha pështë dhe për një ma te për për qim e dhe i ke ma mirë lesë së së ti ma atë jolla që i ka sanë edhe ma e hupe e këtë zë o po se? Se nuk blëku video që atë nuk e di shka në gjatë aplikacione edhe kështë ju kalëzum për që dhe Jordan këllë e këllësë se di ma tjela që edhe ashtë di që e qikë ma petë sa petë dhe qishë për dhjithë sa e qika atë kërëvita pa janë edhe për fa për qika edhe për djemë atë s'ka në i dalë kështu që nashta, nashta, nashta që të jam se më të metë një fjarë shto po nisëm për dugoja edhe ju morëm e biti. A një të parë që tha ma për vetës kështë akëshyrë vishë për qikë. Dhe që ishë bashkë që ashtë të eshtë që thojnë
bashkë që më mundu dhe që është për fëmija dhe e tjilë dhe që tash tash të më shkëm dhe me blenë e sa më të vetë ja po qushka a dhe ma për vetë së më hilët me këqyre e gjithë për qikë dugojnë e parë për vetë e hine. Njerëz, më duhet me këshirë me gjithë do gojat, ka janë të fmive. Jo, unë e kështë të po, ndërë më të në zara do. Ndërë të me këtë në e sa. Ska më do këtë ekstra të po, po, ka, ka shkë. Unë e di kua. Unë e për të kalzoj të regë mu, për së në alitë më shumë më për qenë. Që shtë në për ha unë dhe më sa në kisha, për dhepa. Sigur e të shushë në dikuj dhe orate, kështë më për qenë shumë. Po, ane, hajtë, qëta shkojmë e këqyrim? Qëta shkojmë? E, për ndryshë njerës që më qitin një më zaporës, nuk më mdekë për gjo. E, dhe s'ke të dhe, dhe, unë e më këqyri. Ane, dhe? Këqyri, dhe. Hajde, për shkojmë. Hajde, dhe për shkojmë për këqyrim një sanë, dhe ju lajmërim për pak nëse gjojmë të shka. Një herë, ja po hajmë bukë, një, të mu shumë energji, si s'kena omër peq, edhe be e pa operativë më omër, që do nga të... Këllat masuari do bukë kësa tesha. Mas në më gjeni tesha, pa. Hajde, shkojmë. Jemi orë që tash në Houndem, se që gjitha vëra, mas përë dhe më da shumë të meqë. Po shkojmë të e vëjnë i fire. Hajde. Që jenë sana të atje. Hajde. Në orë. Hajde bërë. Unë e nuk e di ku jenë sana të atje. Qëre. Kinder. Jo kinder çokolad. A më këtë në të nështë të nështë të jo pas kallë për zhobë. Të rëvjet vini. Ne se sot djojë, për dje më në të. Të rë. A të kam këtë të në të bëjtë po. Ka është një dhëndë e shkanja, dhe se që këtë bobë, baba, këtë baba, ose këtë djemë, ja huqin edhe i kam lena i herë. Mi, sa, qikës e kam bjetë djemë e djenë dhe e ka bje qikës se do s'po daloj ka që se shumë. Hajde. Hajde shkojnë. Hajde shkojnë që e në vëqë. Qërë në bje bërë? Qërë në bje bërë? Badi. Mirë të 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 O zëta, kjo këtë. Ja bojmë komp masaj. Këtë ja kësha bu komplet. Ja bojmë komp masaj. Hajde, për ja bojmë një komplet një jarë. Për të këshyrim ku ka ose në të amon. Qërë? Qëtu, për që? O, për qëtu. Për që? Për të? Qëtu, shumë kjo. Në të më usin. Në të shumë kjo. Qëtu, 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 Ko shumë stil këmë dhe vesha, për shumë zëtë. Që ta për e marë që? I love. Ja. Mam. Së për e marëm që ta, për e marëm që ta. Që ta dhe t'ja marëm, I love that. Ty për më dosh në shumë qika për e në dojmë bërë në shumë. Që tu dhe për t'ja marëm? Tu komplet ku kënë qërë? Po dhe? Qëtu shkaj? E qëtu qërë? Në gjëzu. Ha? 2023. Qëto shumë cute ku ka në dhe të vërda. Të morëm qëto. Nare edhe qëto shumë cute qëre. Me winë ku hello little bear. Nga do kjo ku ka. Nga do. A dhe shkosh një problem të fëmija. A dhe se bebes, bebes zban me vërshë se për të të. Se ja për i shkumë. Qëto pja morëm. Qëra që tu, me kapuq, që to, little bi. Ani të shkojme dhe që rrje jo be shurët. Shumë të zëna. Qëto pja morëm? Pja morëm në umre në përza, që pak ma grubel të amarë, se ja vesh i fil. Unë e së një, unë me në më në kërkasë. A dy shkash një sen, nuk u zëna dhe shumë një malë, që puna rritën shumë shpejt. Që që kja? Jordan këmë jamarë. Jordan këmë jamarë pak në mëndaje. Ani hajtë mas në shkoj me jamarë në Jordan. Po, së sa në bëtë. Që tu është është me jamarë që? Qëta? Sa u thonë kja? Nëzit. Nja dhe ndilë në është, mas në si gjithë. Jordan, së që tu? Jordan.
Po jo me të poshta, Jordan. Jo. Jo me të poshta. A ne po pa qarapa. A ne qarapa. Qarapa, Jordan. Se da me më rëvajti. Qëto? Atë kështë është përka më najtë vishë mërë anaja. Hajde po këshirë vishë edhe pak, kam asë ne ju kalëzojmë se shka. Hajde, okej. Se shumë sa, ma. Se të dita mi amaro dhe qita ajo. Shumë atëm pëlqipë, po se më të dita. Po ka i pëlqen shumë, është? Zero day një mujë. Zero day një mujë. A qërë sa lirë njës? 8 frangë, në harë, në zbëjti. Qërë, kalzoj ato që e përdu që qëto përdu mja e vesh fillë për dalë për spitalit me to. Edhe qëto e ka marrë një mëza? Qëto ma vu një dhe një mëza? Dhe një, ani, hajtë, atë jam morëm qëtë rjetë. Haj, ta këshirë edhe qëtë vishë pak qëtë. Ja, në shumë duhe i tjetër, se sëmë të mërë qëmë njështë. Qësa këtë u? Jo, jo, kësë sa më duhe. Me ljullja me kësë. Këtë du mja bleni për për gjomë. Po jo, me ljullja. Pa, në dhe, po sëmë për gjomë qëtë. Po dhe, qështë të dishka? Qështë të dhe që si dështë të dishka? Qështë që në ka 4 copa, pëdim? Qëto sa kiu, të zërja që të marrë, ush ma kiu që sa të mira. E shtë atë jenë të. Ele? Mami and me. Mami and me, bashkë për mu, këta. 5 minutes later. Ok, njerëzi morën qëto 3 sene. Për kalëzaj mësë në përshmën shtë edhe njëherë komplet. U bënë 4 vatë fanë, jo shtrajnë, ama. Pa që e kisha marrë ma shumë për fjeri nërë, që ka dhe më një. Po, s'pat në nësën. E, unë e kisha pas që bashkë t'ju bëjë replay edhe një esha tha ma heret. Dhe që ishë bashkë që ashtu eshë që thojnë bashkë që më mundu, dhe që ishë për fëmija, dhe. E tjilë dhe që ta është ashtë për më shkëm dhe një me blenë nësën të vetë. Që apet për vetë i këshyra. A jë thash që vishë për vetë i këshyra dhe këto, bëllë Suzat Fanë. Sa për dalona? Ha? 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 Në Zara. Ha, e nërë sigur t'i parë, ka me një me këshirë për vitin, a i sanë. Ja, hesh. Ne e di kur njetë se më kanë, veç e di që është t'ikne për fëmi. Hajde të këshirë, të shafo. Hajde. Po di vetë që të s'pasme në esen për beba. Për beba, fjolla. Po këshyre me dhe qëto dhe qëtash një marrë filme vete, vishë të këshyre. Njëherë, se marrova të shkafote. Jam ljotë sotë. Një zarë asë morëm seansë dhe bashkë seansë për. Po shumë kishë pas seanë e vërë këtë rritë të beba. Për matë ndoja. Beba jo njëherë në fillim është bebe. Beba jo njëherë është e vërë. është e vërë. Sonic Gogë. Edhe atë se ndoja. Jena ka himë që nda. Se që të ka shumë për fëmi. Që nda kids bëdë është. Në gjithë ka zbërtje se në. Qësa të bukra pëshë? Që shtë për gjama lepëshë anë pëshë? Shumë bukra po ka sa? Në zërë kërë. Hajtë po këshirë me dhe shtu. Shakonem se në pëshë nëse ka më shumë këtë për beba. Ok njerëz, i marëm njerëve që tu, që të të bardha. A, si jo kalzova hala, qëta që jo kalzoj sa të mëshpe. Kem edhe qëtu me këshyrë një parë, që jo kam pas te kërënur e gjë. Ama qëta që të në të i përqyma. Se shka po që këtë dojë, se të di. E po, dhe kërë dja njës me këshyrë, marë shumë sana, ma së përqenjë do. Po dhe, edhe se përqyma, no? Këshyrë me dhe në vend sana. Ama që tu kem të shatë e para, e qëta që jena ka njës të në për. Shkojmë edhe njëherë në banes, në kalëzojmë edhe njëherë një kanjo. Në kalëzojmë edhe njëherë një kanjo, shkojmë orë në cion dhe se se fotë. 2 hours later.
Njerës që tojën ti, isha të para t'u kalzaj pesë nga ti ishtriva ke që tukë me mujtë jemi po krejtë komplet. Që tojën ti isha të para që në vet i kina blej për qiken. Se që është bëshe në skon njërë pink, ama prapë se prapë jam për qika. Ta është edhe që e dim, ta është edhe apet se apet edhe që e dim që është qik, nuk shkoj me që pink një blej sana. Që to ti isha, që to që e që një sak një të zëtë mja hongër këj. Qështë të, qëtë ju në konë, komplet, ku e kem që një? 23 franga. 23 franga, jo, qatë shtrajt. Ama shumë të mirë, oza shumë kju dhe kapoqë. Me arush. Edhe... Që një ka në këtë, që gina mua. Të e që shumë, të e që shumë. Edhe se dhe që dhe i pare s'ka shtu pojt. Emocionet. Sa ke shtë rajzen e të kanë në zonë. Qa shtu. Edhe... Qilja që leopat. Qilja që leopat. Këtu shkruun dedi. Mi. Edhe mami. Kur të mojën e të ditën jam e shëtu. Kur të përveti jam e shëtu. Kur të mojën e të ditën. Edhe mas ne ja ku marrë qëtë trenerë, ka qëto e ku marrë pak një numër ma të madhë, se mas e... Rritët. Jo, po mas e ndjen me të tuar me linë, ta mon mas ne, ka lërë një mujë, di mujë, qështë... Vëtë fronga njërës, a dhe informatë me linë. Për filinë me batrosha, shumë bukra, vëtë fronga qëto, kitë në haunde me kina marrë, edhe është që onda qëto. Qëto shtë të fronga. E që to jenë ma të buklat. Që e që to i kina marrë që onda, ku jenë. Se unda e kina marrë të të më shumë të mira, shumë më pëlqenjë që si materiale edhe të buta. Qëto edhe qëto i kom ble mja vesh fill kërtë lind dhe të para. Se edhe kom më konë që katetore aftë aftë më do këtë apo? Dhe të katetore, nese u të ranu edhe koha nuk i dihet. Edhe qëta rinore ja ka marrë, se ka posë shumë qef një ja marrë. Mujë me javesh me naj qërapa të gotë dhe i qërapa. Alla, që shë thonë hëllo, përka? Që shë thonë kina? Zeza. That from, e akon që ka njerës në spriti. That from. E o që sa e mjetë? Sa cute. A nërmëll ku akon një zëtë një? Po. Po. Një zëtë, në rollë të pasë për në akon. Okej. Qëto janë teshat e para që na ja kena ble. Edhe ishalla e gëzën, edhe me nëzit për presë më natë, me dalë qika më ardhë, një jetë tonë, edhe thashtë t'ju kalëzaj. Nëse keni halon e ide për naj video naj sensë, edhe kur të regullon sobe, në kur qëmi blisën e tjene, dojmë e bu video, ama që kjo është një herë. Presojmë që ju ka pëlqy video. Nëse ju ka pëlqy. E po një një like, nëse ju pëlqy video, nëse ju pëlqy video, nëse ju pëlqy video, edhe me dhe zikët. Shpresoj që ju ka pëlqy, mas është sanë të shka pak ma emocionuse, të që shpërmu, se është të shka e pora sa që i një që i stama. Edhe nëse keni ideja se që shtash ma heret, unë një në shku në Instagram edhe në për komente edhe shumë shpejt shihemi prapë si gjallë si gjallë. Bashdoj me dy shoutouta. Shoutout i parë kam për Lirizona Ramaj, faleminderit shumë për komentin. Shumë faleminderit për komentin. Edhe shoutout i dytë kam për Viola Pik V39. Shumë faleminderit edhe për komentin tënd. Nëse shpejti me video të reja. Basarane, we love you!